Vatrat e zjarrit në disa qarqe të vendit vijojnë të jenë aktive. Lajmi bëhet i ditur nga vetëm agjencat civile, të cilat theksojnë se në qarkun e Shkodrës situata paraqitet problematike në bashkinë e Vaudesit. Një vatër zjarri e fshehur është reaktivizuar në pyllin e mbrojtur të fshatit Karm Vaudejës. Forcat zjarrfikse nuk kanë mundur të vendosin nën kontroll zjarrin për shkak të terrenit të thyer malor dhe erës së fortë. Për shuarjen e flakëve është angazhuar edhe një helikopter. Dy vatra mbeten ende aktive, por përmbahen nën monitorim të vazhdueshëm nga forcat pyjore. Në fshatin Karm Puk ka rënë zjarr në një sipërfaqe me shkurrë dhe pyll lisi. Zjarrfikse së bashku me forca vullnetare kanë punuar dhe kanë arritur të shuajnë zjarrin. Vatrat e zjarrit po monitorohen edhe ditën e njëjtë, pasi gjatë natës për shkak të erës janë rindezur.